Ne shqiptarët na quajnë mikpritës të mirë, por çfarë do të thotë që Shqipëria është vendi mikpritës në panajirin e ardhshëm të turizmit në Berlin? Që në vizitën time të parë në Shqipëri, një vit më parë në Tiranë, më ra në sy dhe ndjeva mikpritjen e vendit e të njerëzve. Është një ndjenjë ngrohtë. Ndihesh shumë i mirëpritur dhe ke mundësi të vendosësh kontakt direkt me njerëzit. Për mua personalisht, kjo është esenca e një mikpritje të mirë. Kjo ka bërë që ne të marrim këtë vendim dhe që Shqipëria të vendoset në fokusin tonë, si një nga të paktat vende të rëndësishme për ne që mund të ishte mikpritëse në ITB Berlin, edhe njëkohësisht të gjithë industrisë botërore të turizmit tek ne, në qendrën tonë të panajireve në Berlin. Por çfarë do thotë për Shqipërinë të jetë në këtë rol në Berlin? Si vend mikpritës i ITB Berlin, je njëkohësisht mikpritës i gjithë botës, që do të thotë e gjithë industria e turizmit, dhe këtu kanë parasysh gati 100 mijë njerëz nga e gjithë bota, që do të udhtojnë në Berlin për të përdorur panajirin si platformë nxitëse për bizneset e tyre. Kështu që Shqipëria ka mundësinë të përfaqësohet kudo, të prezantojë kudo diversitetin e saj, dhe këtu kanë parasysh çdo aspekt të vendit. Këtu po e bëjmë së bashku me fushatën All Senses, që gjithashtu do të thotë se Shqipëria duhet të prezantohet e plotë me gjithçka ofron. Destinacione dhe njerëzit e saj, me historinë dhe kulturën. Gjithçka që Shqipëria ofron mund të reklamohet në panajirin e Berlinit në mënyrë të dukshme dhe të prekshme. Ju e njini mirë biznesin e turizmit. Besoni se Shqipëria e ka potencialin për të marrë përsi për një rol të tillë? Absolutisht që po, dhe unë e dalloj në bashkëpunimin e gjatë që ka me Ministrinë e Turizmit, me sipërmarrësit privat. Me ta kishim sot një takim shumë të frytshëm. Urrahëm mendime se si mund të prezantohet Shqipëria më mirë në panajir, si mund të shfaqet sa më mirë në panajir mikpritje shqiptare, në mënyrë që bota të udhtojë dhe të vizitojë Shqipërinë që ta njohin këtë vend nga afër. Vjet patëm 10 milion turist, këtë vit besojmë të kemi rreth 14 milion. Ka një rrezik që të bëhet shumë dhe pa përballueshme, apo Shqipëria i ka mundësit? Shqipëria ja doli, sidomos gjatë dhe pas kohës së pandemisë, që të prezantohej si një vend shumë i sigurt dhe mendje hapur. E kjo solli si rezultat edhe më shumë turistë. Ajo që bie në sy njëkohësisht me këtë trend është që turistët janë të përhapur shumë thellë në të gjithë vendin. Kjo do thotë se nuk ka një sezon kohor dhe gjeografik të përcaktuar qartë, nuk ka një kalendar nisje edhe përfundimi gjatë vitit. Por përkundrazi, kemi një shpërndarje gjithë vjetore dhe në të gjithë vendin. Ka mjaftueshëm vende hapësira për shumë njerëz dhe po ashtu, ka mjaftueshëm mundësi për të prezantuar si me malet, ashtu edhe me det dhe plazhe. Kjo shumë lojshmëri e vendit vlerësohet me të drejtë dhe nga turistët dhe ndaj edhe vinë. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët që të jenë më mirë të përgatitur për turizmin? Është shumë e rëndësishme të përgatisni infrastrukturën mbi të gjitha për turistët ndërkombëtar. Ne vëmë re se disa po bëhen gati me shpejtësi si aeroporti i ri ndërkombëtar i Vlorës apo rikonstruksioni i linjës së kurudhore, në mënyrë që t'u jepet mundësia edhe turistëve të udhtojnë brenda vendit, që të mos mbeten të detyruar të presin makinën apo autobusin, por të lëvizin në mënyrë të lirshme në vend. Besoj se kjo infrastrukturë është kryesore mes nevojave dhe detyrimeve. Ju takuat me kryeministrin dhe me ministrin e turizmit, me çfarë ndjesish largoheni? Ajo që ndjej unë është një pasion i madh, pasion për vendin, për të prezantuar atë tek të huajt me të gjithë bukuritë e tij, shpirtin e shqiptarëve, por sidomos këtë shumëllojshmëri që e përshkrova më sipër. Ky është edhe thelbi i nevojshëm i asaj që duhet të shkruhet mbi Shqipërinë në media, që të kuptohet se si funksionon ky vend, që të kuptohet se sa të hapur dhe se sa mendje hapur për më tepër janë këta njerëz. Por ai gëzohet Shqipërisë edhe Berlini, edhe panajiri turizmit? Patjetër, jemi shumë të lumtur që kemi këtë bashkëpunim me ministrin. Kemi zhvilluar një fushatë shumë të bukur së bashku, edhe me Zipo Press, mbrëmje hapse gala, ku Shqipëria në skenë do të jetë me të gjithë traditat e saj për të prezantuar më së miri këtë vend të bukur. Faleminderit. Faleminderit.